Ju qofshi. E tha Albano. Ju qofshi, e kam enfermerat tani. E tha Albano, vallaj po. Ke ky klipi. Më shëndet. Tani kjo është lojtare e re që po shohim televizor. Po pra, më gjesi që është transformim shumë. Unë jam unë po zotin e gatrojmë me Sabianin ku hyn në mërë. Tas prap Sabiani. Po ti sa Sabiani. Gjesi duke shumë bukur. Faleminderit shumë. Gjesi duke shumë vërtet shumë bukur. Edhe u dashka të rrisësh flokët. Tash po ndryshon një herë. Po. Po bëhet pak më feminile. Kush ti ka bërë flokët kaq? Kur një grua ndryshon modelin e flokëve. Jo, më ka bërë Suela Cango. Ah. Wow, i lumshin duart. O Gjes, thuhet që kur një grua ndryshon modelin e flokëve, do të thotë që është gati për shumë shka. Gati për dashuri. Oh, wow, wow, wow. Kote thash. Foli! E kam lexuar tek një libër shumë i bukur, me Partizan. Foli, foli, subkonsciencia. Për dashuri ime flet shpesh. Për dashuri ose për hakmarrje? Edhe kjo. Po unë nuk jam tip hakmarrës, kështu që... Për dashuri. Gati për të vazhduar, për të shijuar jetën time të dytë. Oh. Më pëlqeu. O, Gjesi, ke ndryshuar flokot, po ke ndryshuar edhe regullat e vendosura nga Gaji. Absolutisht jo, ne na shkau dora dhe zemra. Aaa, shiko, shiko. Se është shumë kollaj bësh më shumë pilaf. Po mirë, më ç'është kjo mania juaj për të dalë kundër rregullave të Agajit? Po nis me ty dhe do ta vazhdoj me Buçkon. Unë nuk para kam mani të tilla, se një herë kam bërë si gabim, po në rastin e të gatuarit për 14 persona nuk ishte rebelizëm ndaj rregullave, ishte thjesht një dëshirë që u pasua me konkretizim në këtë rast, për katër fakire tanë të mrekullueshëm. Se si na u duk tani, unë e thash dhe në klip që Mariana dhe Çileta kanë gatuar gjithë të javë për ne, na kanë ushqyer sikur na kishin fëmijë të vetëm secilit. Gjithë të ma e vedishme që ke thyer rregullore nje. Patjetër që jam e vedishme. Shumë bukur. Po jo vetëm unë. Ja, se do shkojmë edhe tek ai tjetri tani.